ka 8 vite që merret me rregullimin e flokëve. Por, kohët e fundit, 27-vjeçari Amir Zhirku nga Ferizaj është bërë viral në rrjetet sociale, pasi pos flokëve ai rregullon edhe thonjt. Qysh kur jam kohën i vogël, gjithë kumë pos që më virë me flokë, më bo frizerë. Edhe e kryta shkollën e mesme, edhe më njerë e kryta një shkollë për frizerë në Prishtinë. Një vjetë e tramu im ka zgot shkollën, tani më njerë startova me punu me një lokal të në Ferizaj, ku punu në dykon 6 vite. Ta është ti punaj një lokal, kam bashkë me një kolege, që 3 vjetë të gjysë. Po normal, komentet kanë qenë si pozitive, latë negative, por kanë ndodhë përshimë që ka një me dy menje, yeah. Po jo, dhe në fund kanë dalë kënaqë që nuk e kam pritë qëtë punën që e bajon e, edhe në fund kanë dalë kënaqë që me qëtë punën që e bajon. Fillimisht, thonjë të arregullon të vetëm familjarëve. Kom fillu, më fillim, nuk kam kur një farë shkollet kërë me përta, dhe që shakon pa, të i këshyrë të punu në lokal që kam punu punëtore, edhe kum startu adhane. Normal ja kumë njështë me familjarë, me shoqe, edhe me klienta kumë startu. Fakti se një djalë po u bën këtë punë, ka habitur edhe klientët e lokalit. Klientën e parë kërë kom po, më thajt nuk e ka prit që pja bajë mëne, kërë ja startu me me bëne, njerë nuk e prit, këtë e ka dy me bëne, na tonë këtë tonë, para gjykoj, ke u tot, ke, kish frik, edhe në fond do e knaqërës, edhe sot e kam klientët të regullë. Ndryshe, Amiri vazhdon punën e tij me shumë dashuri, pavarësisht paragjykimeve në të cilat has.